Mbështetja financiare e Ministrisë së Bujqësisë për fermerët në 3 vitet e fundit arrin në mbi 300 milion euro, ndërsa rritja mbështetjes përmes programeve arrin deri në 275% për disa kultura bujqësore. Këto të dhëna janë bërë të ditura sot nga Ministri i Bujqësisë, Faton Peci, në konferencën për bujqësinë e qëndrueshme dhe vendimarrjen e bazuar në të dhëna. Në strategjin për zhvillimin e bujqësisë kemi vendosur që qëndrueshmëria të jetë në qendër të objektivave tona, duke vendosur si objektiv strategjik të parë rritjen e konkurrencës në sektorin agroushqimor dhe përmirësimin e efikasitetit dhe qëndrueshmërisë të prodhimit në fermë. Kosovo po i bashkohet forcave globale për mjedis. Bashkëpunimin ndërmjet fermerëve, bizneseve dhe institucioneve është shumë i rëndësishëm për ekonominë, por edhe në transformimin e shoqërisë. Konferenca u organizua nga Ministria Bujqësisë dhe u përkrah nga një projekt i Agjencisë Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim që jetësohet nga Swiss Contact dhe Instituti Reinvest.